Tërmet, të lutem tërmet, se ti je i lëvizur shumë, duhet të bëshmosja kjo hapje të mos na turbroja dhe në të pelen me historira që pasaj na kthehen në zinxhir epidemik. Dakor? Rand, urdhri jot të zbatohet nuk diskutohet këtu, o tërmet o korona, zbet fjalë, po dëgjoj mua. Mendoj që deri tani masat gjitha gjithë fashat e qeverisë janë zbatuar me përpikmëri deri më. Konkretisht unë sot vi nga Lopsi, Lopsi është kufi me Vlorën. Fal Zotit dhe fal masave që keni marrë ju, nuk kemi asnjë rast. Ne shpresojmë dhe besojmë që me këto masa edhe në bekimin e Allahut mos kemi asnjë rast. Besoj që Tepelena është model. Deri tani model jeni, por të lutem, sepse hapja ka sfidat e veta.